Përshëndetje skuadra Europianit 3D, nesër finali e madhe midis Anglisë dhe Spanjës kurorzon kampionatin Europian Gjermani 2024. Ne çojmë të gjithë së bashku se me kë bëjnë tifo shqiptarët, çfarë mendojnë, kush do ta fitojë dhe kush do ta ngrejë trofeun pikërisht në Gjermani. England. Why England? Always England. Kampionatin e fiton ajo skuadër që rrafi Hollandën. Dhe ajo skuadër që rrafi Hollandën është Anglia. Spain. Why Spain? It's strong and Spanja, në qënë se do të mami. Si Spanja? Unë jam me Real Madridin vetë, kështu ishë pa tjetër do mbështes Spanjën, edhe pse Jude Bellingham është me Anglinë. Spanja. Si Spanja? Nuk e di pse, ti është e fiton. Spanja. Spanja. Shpresoj shumë që Spanja. Si Spanja? Sepse më pëlqen loja e tyre. Spanja. Si Spanja? Se ka më një ekip më të mirë. Spain, of course. I think it's gonna be Spain. Why Spain? I don't know, I just love their team. Spain. Why? Perché? It's better. Anglia, them. Se Anglia. Mendoj që ka luajtur më mirë? Spanja. Se ka luajtur çik më mirë se Anglia. Spain will win. Why Spain? I love Spain. I support Spain. Okay. I love this. Okay. Sergio Ramos, vamos! Spanja. Se Spanja. Për simpati. Spanja. Se Spanja? Mendoj që ka fituar nëse më të vështira dhe e këtonë me Anglinë. Spanja. Se ka Lamine Yamal. Se Anglia? Anglia, më pëlqen. Anglia. Se Anglia? Shqipo. Spanja. Se? Kshu mendoj.